Dy punonjës të operatorit të sistemit të transmitimit të njësive operative të fierit janë vënë në prangat e policisë pasi akuzohen se e shpërdoruan detyrën, duke shkaktuar vdekjen e dy elektricistëve në fshatin Jagodin të Roskovecit një ditë më parë. Andi Prifti me detyrë drejtor dhe Riselt Lala, inxhinier pranë OST-s, akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin urdhëruan dy elektricistë të kryenin punime në mënyrë të kundralishme në linjën 110 kV në Jagodin. Kjo ndërhyrje rezultoi fatale për elektricistin Gjergj Duka dhe kolegun e tij Bashkim Saliasi, pasi shtylla tensioni të lartë ku ata punonin u rrëzua në tokë. Profesionistë të papërtuar dhe njerëz që bën shumë vepra të mira gjatë jetës së tyre janë cilësit me të cilat do të mbahen mend dy elektricistë, të cilët humbën jetën duke punuar. Njëri që më stas të thoshe, kam i hapë për elektrikun, i papërtuar, ishe njëri për sosër, njëri korrekt. Jeri punëtor. Bashkimi ka punuar edhe në tes ka punuar edhe unë. Mesa e njëfje bashkimi ka qenë njëri i papërtuar. Ma dhe përgjithsi për punën që e kishte. Për kushte teknike, humbet jetën. Nuk e ditur atë shtylla te për të amortizuara që nuk do t'ite. Elektricistët Gjergj Duka dhe Bashkim Saliasi po zhvendosnin linjat e vjetra, kur papritur shtylla tensioni të lartë e cila ishte tepër e vjetër u thye dhe dy punonësit u rrëzuan në tokë duke humbur jetën.